Të hënën u vendos, por antena telefonisë mobile MTS operator i ri nga Serbia, e cila operon në vendet të ndryshme të Kosovës, po u pengon banorve sërb të fshatit Shilov në Gjilan. Këta nuk po pajtohen me vendin ku u vu ajo. Nuk jemi kundër vendosjes së antenës, por vendi ku është vendosur është afër shkollës dhe shtëpive të banimit. Ne po kërkojmë që kjo antenë të jetë diku në periferi të fshatit, sepse valët e kësaj antene janë të dëmshme për ne banorët. E pikërisht për këtë ankesë, banorët e Shilovës morën rrugën për në komunën e Gjilanit. Këtu ata i priti nën kryetari komunës Arber Ismaili. Kur përfunduan takimin, shilovasit treguan se çfarë u than nën kryetari. Na premtoi që do të bëjmë të mirën e mundshme. Ai na tha që ne duhet të bëjmë një peticion. Shpresoj që kërkesa jonë të merret parasysh. Vetë nën kryetari Ismaili tha se leja për vendosjen e antenës u dha nga drejtoria e urbanizmit, por që deri këtë ditë nuk pati ankesa. Tash sa janë kushtet e lokacionit ku është vendosur përshtatshme për atë antenë, unë do të shikoj bashkarisht me kryetarin edhe me gjithë ekipin e bordit drejtorëve një javën tjetër, edhe do t'i njoftojmë banorët sërb se çka ka ndodhur. E banorët thanë se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh, largimin e kësaj antene do t'a kërkojnë edhe me protesta.